Veprimtaria e Gjykatës Supreme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është mbuluar nga një hijerë në korrupsioni. Për disa kohë, senatorët demokratë, si anëtarë të Komitetit Gjyqësor të Senatit, kanë kërkuar miratimin e legjislacionit për forcimin e kodit të etikës, e cila rregullon marrëdhëniet midis anëtarëve të Gjykatës Supreme Amerikane dhe personave të tretë. Në qendër të kritikave është gjyqtari Clarence Thomas. Sipas dokumenteve të publikuara nga Komiteti Gjyqësor i Senatit, rezulton se Thomas kreu tre udhëtime të paraportuara më parë, të paguara nga miliarderi konservator nga Teksasi Harlan Crow. Detajet e fluturimeve me avion privat midis viteve 2017 dhe 2021 u morën si pjesë e një hetimi që komiteti ka kryer mbi raportet e udhëtimeve të pazbuluara dhe përfitimeve të ofruara për drejtësinë nga Crow dhe dashamirës së tjerë të pasur, të cilët janë bërë shkak për fillimin e reformave në sistemin e drejtësisë amerikane. Senatori Dick Durbin, kryetari i Komitetit Gjyqësor të Senatit, tha se dokumentet sigurojnë transparencën e nevojshme për dhuratat dhe përfitimet e tjera të padeklaruara nga gjykatësi Clarence Thomas. Për më shumë se një vit, Gjykata Supreme është përfshirë në një krizë etike. Histori pas historie janë zbuluar sjellje të pahijshme etike nga gjyqtarët e Gjykatës Supreme. Për dekada të tëra, gjyqtari Clarence Thomas ka pranuar dhurata luksoze dhe udhëtime të tilla nga një grup miliarderësh. Vlera totale në dollare këtyre dhuratave është në miliona. Gjyqtari Alito gjithashtu kreu një udhëtim luksoz që i kushtoi mbi 100 mijë dollar. Udhëtimi u financua nga një miliarder. Të dy gjyqtarët, Thomas dhe Alito, nuk kanë arritur të deklarojnë dhuratat që kanë pranuar në shkelje të qartë të kërkesave për zbulimin financiar sipas ligjit federal. Përpjekja senatorëve demokrat për miratimin e projekt ligjit që do të siguronte një kod të detyrueshëm etik për Gjykatën Supreme u hodh poshtë nga republikanët, të cilët thanë se qëllimi i vërtetë i legjislacionit ishte të minonte një gjykatë konservatore, vendimet e së cilës demokratëve nuk u pëlqejnë.